Pavle Oshkarpa nuk ka angazhim politik as majtas e as djathtas në asnjë prej strukturave politike të Beratit, por mendon t'i shërbej qytetit të ti, duke u kërkuar dy forcave më të mëdha politike kundërshtare, PS e PD, ta kandidojnë për kryetar të bashkisë këtij qyteti. Në një rast unikal për proceset zgjedhore në Shqipëri, Pavle Oshkarpa u është drejtuar me një kërkesë të përbashkët, dy drejtuesve të politikës në kahe krejtësisht të kundërta, Edi Rama dhe Lulzim Basha për ta propozuar për postin e kryetarit të bashkisë. Unë nuk duhet të dal me siglin e një kandidatit pavarur, po duhet të dal me një sigl një partije. Prandaj dhe ju drejtojmë edhe Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Nëse partit do më thresin të dyja, edhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, unë sincerisht do anoj tek ajo parti që shikoj që ka më shumë interes për të rregulluar qytetin tim. Se partia ime është Berati, un kam atë për zemër, atë ai është qyteti im, ai është partia ime. Pavle Oshkarpa pretendon se në 24 vjet drejtuesit vendor nuk kanë shërbyer banorve, por interesave partiake në Berat. Kam parë që në Partinë Socialiste dhe në Partinë Demokratike afrohen njerëz që më shumë kanë i ven për t'i shërbyer interesave të tyre dhe jo interesave të Beratit. Prej shumë vitesh, Pavle Oshkarpa ka drejtuar shoqatën antipatreja të Beratit, duke dhënë kontributin e tij simbolik në shërbim të qytetarve. Ai mendon se është koha t'u jepet hapësira e duhur Beratasve për të drejtuar qytetin e një mbi një dritareve.